Les ridones qui sont capables de ne pas être justes, les ridones qui sont capables de se faire rapporter. Ishte vetëm një vjeç kur filloi ta dashuronte topin, por ajo që ndryshoi jetën ishte dashuria e vazhdueshme për futbollin. Sot emri I Liridon Krasniqit është I vendosur në historinë e qytetit të tij Vitis. Ai moment kur as mina para do vite edhe hangsh brek edhe ikshmi. Unë këti vështia kam bërë që një tremjerë. Jo, e ku një senqë. Gang, gang. Fëmiria Liridonit nuk ka qenë e jashtë zakondshme, por e mbushur me dashuri, kujtime të bukura e ndodhi të shumta. Po kërim ka një vogël shumicën e kohës me djemë të ogjës, kom nejtë edhe qas kemi bo, qështu kina pjek shtalba. Kena na përqësu na përdovarë, na përzida, tu lujtë edhe që shëmë bojnë bënd, jëmë konë një farë zavrak I vogël, një këmë thyjë tri herë kamën, një herë dorën, po një eksperiencë e jetës shumë e mirë, se ku në katon kërë këmë jetue, unë kalon shumë një përshtypet madhe, edhe në gjithë më në shkënë si këtë rikëthejnë e këtë në katon, edhe si thmi, mboj, shumë senë nërmend, po senë matë mirë këtu në Kosovë, të kohën matë mirë me djemtozës që e këmë posë. Një fëmi I lastuar, si shka qenë aji, ka bërë që nëna e ti, zonja Nazmije, të përjetoj emocionet të ndryshme brenda ditës. E qërtesha qish veç ty, po të ndodhen pithen kamen, pithen doren, se normal që edhe ti udofshe mi këqyre mu angazhua për ta e nuk mu I ke me flejt natën e tani kur e prejti kamën se edhe I ke qëre që shlu I karate edhe I kam shohë gjamit kuzhinës edhe e prejti kamën aty shumë u kanë keq edhe për mu nuk e di që shim një ma për ta e prejti aty kamën edhe tani normal që në spital, kur erë, u dufke mi kapë, para durve, normal që mi quë, po mendoj, ose mi quë, ose me hangër bëk, ose po mendoj për ato gjanat e veta. Me gjithatë, ajo thotë se Liridoni qysh fëmi është daluar nga të tjeret, për nga karakteri dhe respekti që ka pasur. Pak në Liridonin këm pas probleme veç që qështu, jo e ka thuj kamen, jo doren, jo e ka prej kamen, qëto. Atjera probleme jo, nuk këm ka nëzirë. A ditë në dishka morri me dikan, a me a, a... Po me ndoj se qëve dhe si thmija me vje dhe a morri me dikan, a mun pru problem jo. Veç që kë problemet I ka pas veç që I ka ba, se jo kështu. Jeta Liridonit ndryshoi tërsisht pasi ai u shpërngul në Gjermani, atje ku edhe filloi rrugëtimi drejt suksesit në futboll. Ndonse nuk e kishte imagjinuar asnjëherë veten duke luajtur futboll profesional, gjithçka ndryshoi në moshën 12 vjeçare. Para se mi anis një 10 minuta grumbullimi, e poshën e trenerin tem. Edhe I fola ai mirë si e, edhe ai mu mirë faleminderit këni ani. I thash, shka do boti këtu, I thash, Sen veç e edhe pak me këshyrë, qështu. Thaj pas ke marrë putët me vitë, thash po I mora, thash nash ta den në e sen. Edhe I thash në ati qëka e të poti këtu, tha dy djemë të me janë këto më grumbullim. Edhe I kishke një djale, I kishke në qëtë kohë, ishke tri vjetë me mu që mësëm, e a djale në vogli ishke mocë me mu që ka lujtë me mu. Tha a mo djale vogli s'ka orë, e kum lemru a mo s'ka orë. Edhe unë e shako më bo, ata shukë të me shkuna ni, unë e hypa aty naltë në office, edhe pa mita e gryja, he shaki, thash, ku morë mu me konfirmu që jam këtu. Tha si e ki emrin, unë e kom thonë emrin e ati djallit trenirit jem. Edhe e këshyri, këshyri, këshyri dhe po emrin
ati djalit. Edhe mjo pike tisha ta mos u bano se pianisim. Edhe në ku marrë tisha ti unë vesh, edhe ku posti një parku poqa treja bobi që mi ka ble, edhe ku më posti shkuma të liridon. Edhe kur ku më shkuna të në grumbëllim, ata pizërshin ketë emat ku shok këtu. Nëjse, e thatë emin e ikonë Tomi Bakovic, edhe pethi renu në peqoj dorëm kështu. Edhe thatë, okej, okay, ketë këtu, edhe janisim në grumbëllimit. Edhe në fund kur kuj, kur ishmi 250 vetë, edhe kur kryu grumbëllimin e kanë thiri ketë se bashkë aty, edhe ai treneri tha më falë, po kur kush su kalëdzu shumë i veçantë, veç 5 veta janë që përna pëlqenë, këni janë i, edhe në qatë 5 veta ishë në dhoni. Edhe shka bo në qatë që i emocionum isha 5-3 vitje, që kur i kanë thiri ata të 5 emna, ai thirë ke Tomi Bakovic, unë e kurgjonë, ai Tomi Bakovic, unë e kurgjonë, veç këshështë, edhe kishtë në i tork me veti, unë i kisha kputa të liridon edhe i bloj isha kputa të rrimus me i pol liridon. A, e për Tomi Bakovic, edhe më ka dzuon e ti dosti tem që i këmë thonë qështu qështu edhe ma bonja i me goj. Edhe unë, ho, po, unë. Tha, jojni ata pes që ki mu me lajmë rua pet, edhe fol mi prapë se po kena qef një morë në ekipë. Edhe ishke ekipë e manat, po, edhe unë isha këmë bo. U kry grumbullimi, këmë hisë në shpjata, ku mu lajmë rua? As adres, jo, as numër, jo, as... Kur gjojesh? Edhe unë re, u banë në djovë, thash, ta viti vlavin, thash, shka me bo, e tha vlavi, e ja spegova, në qarruva vlavit, thash, qështë, tha, thërë mërë i thërja, ta dhe spegoja, ka dzoj drejtën, shka ke bo. Na shtaj vjen veçant, aty mbi, me së qfar menire e ke bo, na shtaj vjen qaq veçant, të thunë, edhe i thira unë atë në telefon, ishë kisha 12 vjetë, a 11, i thira në telefon, edhe pjas qarojnë ati e direktorit klubit, qështu. Pa kejt e kejt nga ka ndolla mu, që si sen kors nga ka ndolla këtu në Kiptun, edhe po mje shumë veçan qa pas ke bokshu që hajde njesë në stërvitje. Edhe këm shmu në stërvitje, këm stërvita njerë me ekipin e por aty, edhe më kam marrë. Peq ati më konë 3 viti i vendos që aty, edhe peq atë heri t'ja ka njës karire. Ndryshe, tash e 6 vite, Liridoni është pjesë e futbolit në Malezi. Megjithatë, kjo nuk do të thotë që Krasniqin nuk do ta shohim në të ardhmen me fanell të kombëtares së Kosovës. Liridoni ka qef me lue, edhe na kena qef me lue për Kosovën, se normal kje qef veni jëtë, kje qef me lue për Kosovën, po shpresoj që na shtetë rasin, Liridoni me dëshirë vjen me lue, edhe Liridoni edhe ju ka thonë, nashta normal ju se dini, Liridoni ju ka thonë, unë e kom qef me lue veç për Kosovën, jo me pare, jo me ardhë, veç që e duhe Kosovën, po mendoj poplin e vetë, e donë me lue. E jeta e një futbolisti nuk është as pak e lehtë. Largësia, orari i ngjeshur, jeta larg familjes e vetmia janë vetëm disa prej sakrificave që ata kanë. Shumë e vështirë për neve, se Liridoni pak, jo pak, por shumë i ri u largua 17 vjeçar për neve. Për neve u konë shumë shtirë që u largu për neve. Në për Evropë të kalëzova edhe më parëzit, në për Qeki, Turqi, që edhe shkoj atje për neve, është u konë pak si shtirë, se si kena pa Liridonin, nashta u konë vetën, nashta i kena mungu, na si prindë, ose si motra, ose si vlazni që i ka mungu pak familja, e jonë, po mendoj, ama që jetë e ka qështu. A neve na ka mungua shumë, me gjithë se që tashti është pak largë, edhe që kjo pandemija që ke Liridoni nuk erdhë një vjetë e gjysë. Liridoni një ditë kur ka thirë në telefon, Liridon, kur t'ja ka njës kaj, sa mujke kajke. Edhe unë moment ju mitë, Liridon, shka kje Liridon, jo mami korgjo e dita që për neve u mërzit. Nuk beson qësh e kum një vetën, po mendoj se non qësh e kum një vetën në atë moment, gjithë natën s'kum fjetë,
se larg pa shoqni, pa familje, pa kërkon atje. Nëjsa ju shkuë për ato që e donë për profesion dë vetin, ama për, pak për familje o shtirë se o largë. Për te kësaj, emrin e Liridonit shpesh e hasim edhe në media, por jo vetëm për sukseset e ti në fushë të gjelbër. Ai madje është një ndër futbolistët më të përfolur shqiptar, kur bëhet fjalë për raportin e ti me femra. Jo nuk jam lidhë, jam single. Pavarësisht kësaj, ai për një gjë është i vendosur. Qa themën që jam të lypun, në fakt halos ku mujtë me gjithë, po në sholan të armën e gjojë dikën që unë e koptoja, më kompton muë, edhe që e është të rëndësishme shumë për muë. Normal dhe më duke edhe pak e bukur, e mirë, kështë që e mire që u merë. Modest, i respektueshëm dhe shumë i dashur, Liridoni ka qenë dhe vazhdon të gëzoj një respekt të madh nga vendasit e ti.